Jemi rikthyer sërish në studion e programit Familja 7, jemi me fizioterapistin Daniel Vrapi. Përshëndetje Daniel, mirë se na erdha. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Me rritjen e teknologjisë vitet e fundit, qëndrimi përballë kompjuterit për 8 orë më shumë në zyrë, qëndrimi me telefon në duar, koka ulur në iPad e të tjerë të tjerë, të gjitha këto kanë ndikuar që njerëzit ankohen shpesh për dhimbjet e qafës, për pjesën e kurrizit e të tjerë. Cilat janë disa nga simptomat edhe pse ndodh lëndimi këtyre muskujve? Duke marrë parasysh zhvillimin e teknologjisë, pra globalizimin e teknologjisë, duke parë që fëmijët e vegjël kanë predispozicion, kanë tendencë për qëndruar për orë gjata, për një kohë shumë gjatë, për para iPad-ve, smartphone-ve, mjeteve kompjuterike, bëjnë të mundur që gjatë gjithë kohës qafat na qëndrojnë fleksion. Pra, po të mendojmë, koka peshon rreth 5-6 kg. Duke mbajtur për më tepër se 2 orë, 3 orë, 4 orë e më tepër, kokën para, përpara smartphone-ve, iPad, na ndodh tendosja e muskujve. Pra kemi kontraktime muskulare, kemi pika trigger pointe, që ndryshe të cilat janë pika shumë dhimbshme. Supet, pra tendenca është momenti që koka, qafa është në fleksion. Supet fillojnë përkullen para. Tendenca e shpinës është që të qëndroj në fleksion. Pra, duke patur parasysh këto lëvizja apo këto qëndrime, domosdoshmërisht do të na shfaqen dhimbjet. Por disa nga simptomat më kryesore ose si thua simptoma më kryesore është dhimbja e qafës. Dhimbja e qafës ndryshe ndahet në tre pjesë, e cila është dhimbja e sipërme, e qafës, e mesme dhe e poshtme, pra superiore, mediane dhe poshme. Në momentin që neve qëndrojmë për kohë gjata, me qafën e përkullur para, këto simptoma shoqërohen dhe me dhimbje koke. Me dhimbje koke. Shoqërohen me dhimbje supesh. Pra ndonjëherë kemi marrë mendsh, ndonjëherë kemi nauze ose ndjesi e nxjerrit ushqimit, kemi lodhje, kemi tendosje muskulare. Pra kemi një sër simptomash, të cilat na bëjnë dhe na çojnë sa më pranë dhimbjes. Po, ka dhe persona që nuk ngren dot të njërin krah lart. Po, ka lidhje dhe kjo me këtë? Kjo ka shumë lidhje për arsye se aty kemi dhe fijet nervore. Pra, nervat të cilat na dalin nga kolona vertebrale. Në momentin këto pastaj përkasin hernjeve diskale, spondiloartrozave, domethënë janë një sër patologjisht, cilat na çojnë pastaj në pirje krahash, pra që kemi komprimime nervave të fijeve nervore. Po, cili është momenti që ne duhet të shkojmë tek fizioterapisti? Kulmi i asaj, domethënë. Tani sa më parë të shkojmë tek fizioterapisti, qoftë dhe një konsult me fizioterapistin na shërben që ne mos shkojmë nëpër probleme, nëpër patologji kronike. Pra momenti që neve na shfaqet dhimbja, kemi një dhimbje akute, gjoja parë është mirë që neve të shkojmë bëjmë një konsult me fizioterapistin, sepse mund tjetë fillimi, pra mund tjetë fillesa e një patologjie, që më pas në kthehet në kronike. Pra rëndësishme shumë është kontrolimis dhe konsulta e minjë herë. Sistematika. Po sa herë është e nevojshme që të shkojmë të fizioterapisti? E nevojshme për të shkuar të fizioterapisti, kuptohet që të paktën sa më shpesh të shkosh njëherë, dy herë. Për të vazhduar seancat e kam fjalën. Për të vazhduar seancat, në moment që kemi një dhimbje të fort, e këshillueshme është si fillim dhe thënë 10-15 seanca terapie, të cilat varjojnë, mund të bëhen 4-5 seanca, mund të bëhen një pasnjëshme, dhe pastaj 2-3 herë në javë, janë seancat e tjera që janë të këshillueshme, pra flasim. Por, kjo kuptohet që duhet dhe një bashkëpunim sa më korrekt i pacientit me fizioterapistin. Po, si mund të veprohet, Daniel, ka shumë persona që nuk kanë mundësi të shkojnë te fizioterapisti, për arsye kohe, edhe për arsye financiare të tjerë. Çfarë mund të na këshillojë në kushte shtëpie? Vetëm personalisht i qëndroj mendimit që një pacient ose një person i cili ka probleme me qafën, qoftë me mesin, e mira farë dhe të bëjë një konsult me fizioterapistin, me mjekun ortoped, me mjekun neurolog, varet pra që farë dhimi ka. Po, për ditur se ku është. Po, është shumë, për shumë e rëndësishme të dim që farë kemi.
në momenti që neve dim çfarë kemi, atëherë pastaj do dim çfarë neve do bëjmë, pra si ne do punojmë. Vetëm në rastet kur kemi dhimbje të zimit në mëngjes, pra në momenti që qafa ka qëndruar keq gjatë natës, apo janë këto dhimbjet e para kur kemi kokën, qafën, fleksion për orë gjata, vetëm në këto raste sugjerohen që të bëhen disa nga ushtrimet më tipiket ose më kryesorë që ne themi, që janë, domthonë, nëse neve mundemi ti improvisojmë. Po, patjetër, mund të kemi improvisojmë. Domthonë, shumë e rëndësishme është që të qëndrojmë ulur një karrige, që është shumë e mirë. Akoma më mirë është përballë një pasqyre dhe qëndrimi duhet të jetë gjunjët në 90 gradë, pra këndi tyre të jetë 90 gradë. I këmbëve flasim me trungun, të jetë 90 gradë, supet të jenë të lira, pra krahët që i lejmë të lira, dhe janë lëvizjet rrotulluese. Pra, duke improvisuar, bëjmë disa lëvizje rrotulluese, 6 deri në 8 lëvizje. Pasi përfundojmë nga ana e djathtë, vazhdojmë lëvizjen nga krahu tjetër, pra koka shkon afër supit majt, mjekër afër gjoksit, veshit djath, afër supit djath. Këtë ushtrim e bën 2 deri në 3 herë në përsëritje. Më pas, një ushtrim tjetër që është interesant është veshin afrojmë tek supi. Pra veshin e djath afrojmë tek supi djath. Drejtojmë kokën dhe vazhdojmë ushtrimin. Sa herë përsërisim këtë? Këtë e bëjmë rreth 10 herë, përsërisim 2 deri në 3 herë. Pra flasim, bëjmë 10 herë, qëndrojmë pushim rreth 1 minutë, e përsërisim sërish. Ushtrim tjetër është afrojmë mjekrën tek supi. Pra është shumë i rëndësishëm pas këtyre ushtrimeve kemi mjekrën afrojmë tek gjoksi, pra bëjmë fleksion dhe ekstension të qafës. Pas këtyre ushtrimeve është shumë e rëndësishme që të bëjmë dhe stretching. Po. Pra çojmë kokën nga njëra anë, vendosim dorën sipër dhe tentojmë të ulim supin e majtë. Pra këtu do të ndjejmë në mënyrë të menjëhershme një lloj zjatje dhe një lloj relaksi të jashtëzakonshëm. Janë shumë të mira. Nëse ne këto i bëjmë çdo ditë, do të kemi përmirësim, përparim? Sa përqind ne eliminojmë ato dhimbje? Që pra flasim, këto dhimbje janë në momentin që janë fazat e para. Pra janë dhimbje që themi në akute, që nuk janë dhimbje kronike, pra nuk kemi problem kronik, kemi problem akut. Në momenti që neve kemi një problem, pastaj varet, do më thonë, varet dhe qëfar ushtrimesh do bëjmë. Por e këshillueshme është që në momenti që shkon ke fizioterapisti dhe krye seancat e fizioterapis, merë një grup ushtrimesh në shtëpi. Dhe këto i kryen qoftë për ditë, qoftë 3-4 herë një javë. Këto ushtrimet që bëm tani, këto janë të këshillueshme sidomos në mëngjes. Pra pas i zjomim mëngjes, kryejmë nevojat tona personale, më pas fillojmë ushtrimet dhe pas i përfundojmë ushtrimet, është shumë e këshillueshme të bëjmë dhe një dush të ngrohtë dhe atëherë do të ndihemi shumë mirë. Po. A mund të alternojmë këto ushtrime me sport? Pra një person që ka probleme të tilla me qafën dhe kurrizin, duhet merret me sport, palestër, ecje paralelisht? Domethënë, nëse neve fillojmë kryejmë ecje, do kemi një stabilitet më të madhe artikular. Pra nuk do të lejojmë muskujt që të na bien. Pra muskujt do t'i mbajmë gjatë gjithë kohës në tonus. Pra masa muskulare nuk bie. Shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishëm si sport është noti. Pra noti, rekomandon notin. Është shumë i këshillueshëm. Ecjet, sidomos për dhimbjet e mesit, flasim ecjet 3-4 herë në javë, apo për ditë që është shumë mirë, rreth 5 kilometra, një ecje normale, pastaj një ecje më të shpejtë, rreth 30 minuta janë goxha të këshillueshme. Po, çfarë mendime keni për palestrën? Për shembull, unë që kam probleme me qafën, duhet të shkoj në palestër e të merrem të ngrej qoftë dhe pesha dhe të përdor ato pajisjet e rënda? Në momentin që neve kemi dhimbje mesi dhe dhimbje qafe, në mënyrë kategorike nuk lejohen ngrejtja peshave. Pra flasim, rekomandohen më tepër ushtrimet
ushtrimet ose terapia gjimnastikore. Pra flasim që neve mund t'i bëjmë shtëpi ose mund t'i bëjmë në një palesë, po që pa pesha. Po, po kemi dhe disa ushtrime të cilat na ndihmojnë për shpinën, që mund të kryen dhe në palesë që janë goxha të nevojshme. Po, në do të thon, duke biseduar me trajnerin, ai të drejton, po, duke qenë se ata janë dhe specialistë në këtë për bërë ushtrimet e duhura. Nga ata që kanë ardhur për vizitë këti, zakonisht kush janë më të prekur nga këto dhimbje? Personat e kujt profesioneve? Zakonisht personat që kanë jetë sedentare, pra flasin që qëndrojnë për orë gjata para kompjuterit. Po, ne që punojmë në zyra, për shembull. Punojmë në zyra. Këto janë personat më të shpesht që ankohen për dhimbje qafe, shpina apo mesi. Kemi personat operatorët telefonik. Pra që dhe këta detyrimisht, sepse ky është një qëndrim i detyrueshëm. Pra nuk është që të zgjidhet si qëndrim. Personi mund të qëndrojë rreth 2 orë drejt, por më pas fillon shpina, bie, etj. Janë shoferët. Pra që janë gjatë gjithë kohës ulur, qafa para, mesi i përkullur. Ka shumë profesione, shumë profesione të cilat. Andaj që të sëmundje profesionale. Janë dhe fëmijë të shkollave me çantat e tjerë e tjerë, shumë raste. Çfarë këshilla është mund të na japësh për ata që kanë dhimbje mesi? Për ata që kanë dhimbje mesi, terapia gjimnastikore e shoqëruar me frymarrjen është goxha efektive, pra flasim që të bëjmë ushtrimet për ditë. Pra shumë e rëndësishme është që të forcojmë muskujt si flektor dhe ekstensor të shpinës. Mm-hmm. Pra shumë e këshilluashëm, terapia gjimnastikore, ushtrimet, noti, sigurisht. Po, ushtrimet gjimnastikore për dhimbjet e mesit si duhet të jenë? Mund t'i zgjidhin vetë të thjeshta apo duhet t'i referojnë një programi? E mirë është t'i referojnë një programi. Pra kjo është konsulta me fizioterapistin, terapia ushtrimore dhe atëherë pastaj ndiqet. Por edhe pasi ndiqet kjo terapi ushtrimore, disa herë, domethënë, ky person duhet bëj sërish konsulta për të parë gjendjen. Po. Si është? Po. Daniel, edhe nga informacionet që keni, zakonisht dhimbjet e qafës edhe të kurrizit janë të lidhura me stinën, me prishjen e motit, siç disa thonë? Sigurisht, presioni atmosferik i ajrit. Ka një ndikim të jashtëzakonshëm për pacientët reumatologjik. Pra flasim përveç pacientëve reumatologjik, janë dhe edhe pacientët që kanë kryer, mund të kenë disa kohë që kanë patur një frakturë apo një krisje të një kocke të caktuar. Pra ka shumë ndikim të rrisnia atmosferike. Pra ndikon, është e vërtetë kjo. Sigurisht. Okay. Cilat do të ishin dhe disa këshilla të përgjithshme që do të na jepje për këta që rrinë në zyrë dhe punojnë orë gjata? Do më thëmë, disa nga këshillat më kryesore janë vetë korrigjimi. Pra që gjatë gjithë kohës, momenti që neve punojmë, të ndërgjegjësohemi. Pra të korrigjojmë veten tonë. Her pas here të çojmë në mendje se si po qëndrojmë. Pra në momenti që neve kryejmë këtë lloj vetë korrigjimi, atëherë dhe fillojmë neve shtem reflekset trupit tonë. Pra, duke e bërë shpesh herë këtë gjë, atëherë dhe ne fitojmë mënyrën e qëndruarit, mënyrën e duhur. Është dhe pak me vullnet kjo, se unë mundohem të ri drejtë dhe haroj për 2 minuta, pastaj 3 orë të tjera. Sigurisht. E mira fare është dhe aktiviteti fizik. Aktiviteti fizik. Pra flasim momentin që mund gjetë koha, sikur bësh një ecje në një natyrë të pa, në një natyrë me ajër të pastër, do jetë është gjëja më mirë. Unë dua të falenderoj vërtet për gjitha këshillat, shumë suksese. Gjithashtu, shumë faleminderit. Kemi ardhur në fund të programit Familja 7, në mes të problemeve edhe kur duket se nuk ke asnjë motiv, vendos ti besosh Perëndis. Perëndia ka për të hapur një rrugë për ty, edhe atëherë kur duket e pamundur. Do takohemi së bashku të shtunën e ardhshme në orë 20 të mbrëmjes me të tjerë të ftuar në familjen tonë të madhe.